Ka përfunduar aktivitetit për të reditor, i njësur për ndërë të ditlindjës së Muhammedit Alehi Selam, i cili kishte për qëllim prezentimin e përmbajtjes së revistës Dituria Islame në për bizneset e Prishtinës. Iniciativ kjo i njësur nga aktivistja Mihana Goga Bekteshi, u mirë prit nga të gjithë përfaqësuesit e bizneseve të cilët shprehen interesim të dinë më tepër e thë revistës. Kjo iniciativë e cila ka për qëllim prezentimin e përmbojtjes së revistës Zdituria Islame është pritur jash zakonishmir nga bizneset të cilët shprehen interesim që ta kenë në duar këtë revistë. Në këtë numër të revistës Zdituria Islame, i kemi disa artikoj të cilët flasim për jetën e Muhamedi Talej Selam, andaj gjatë prezentimit të revistës Zeturia Islame të bizneset, jemi munduar që këto tema të shtjelojmë dhe të diskutojmë se bashku me ta, edhe ka qenë shumë e dashur dhe mirësa ardhur. Si pas Goga Bekteshit, fjala e shkruar e sidomos revistat e këti formati, vlerësohen dhe ledzohen edhe në ditët të sotme. Ajo tha se aktivitetet të këti loji do të organizohen edhe në të ardhmen në qytetet e tjetë tjera të Kosovës. Kurani je përëndësi të madhe shkrimit dhe ledzimit dhe është problem të madhe për gjitha të, të cilët shkruajnë dhe ledzojnë. Andaj edhe kjo aktivitet urojmë dhe shpresojmë që ta prezentojmë edhe në përkomunat tjera dhe fjala e shkruar të prezentohet në të Republikën e Kosovës. Numri i parë i revistës Dituria Islame doli në vitin 1986, e cila krahas edukatës islame dhe takvimit u bë revista më e fuqishme për kultivimin, shpjegimin, mësimin dhe interpretimin e fesë islame ndër shqiptarët në Kosovë dhe jo vetëm.